Do flasim çik edhe për mobilizimin e përgjithshëm. E ke merak ushtrin, normale, i rritur me të, i burruar, edhe i plakur me të, po plakesh me të, me pasionin, tashmë për jo me robën ushtarake. Kemi diskutuar shpesh për nevojën që mos ta lëm veten në dorë të tjerëve, se po isha në dorë të tjerëve, edhe vllai nga njëherë nuk nxitohet të ta. Nga duhet ta fillojmë? Dhe filloje duhet ta fillojmë ndoshta me mobilizimin, çfarë armësh duhet provojmë, çfarë duhet importojmë. Nuk është nostalgji, nuk ka të bëjë me nostalgjin, ka të bëjë me logjikën, ka të bëjë me nevojën, ka të bëjë me sigurinë, ka të bëjë me të ardhmen e Shqipërisë për 50 vitet e ardhshme. Kjo që sa po that ju dhe po diskutojmë tash. Vërtet, kjo nostalgjia që përmendët ju, ka vetëm një efekt. Që një sistem për mua perfekt sigurie që e kemi pasur, pavarësisht sistemit politik në Shqipëri, me vullnet të plot, të integruar, nuk është vetëm vullneti i qeverisë, po është rreth parë vullneti i shoqërisë shqiptare, pastaj vjen vullneti politik, ne mund të nuk mund të jem kurrë i bindur që do të arrijmë atë sistem sigurie të para 90-s, por të krijojmë një sistem sigurie të deterencës. Që këta fqinjët tanë të mendohen 3 herë dhe të llogarisin në 10 herë, pa të ndërmarrin në një aventurë aq më tepër që në ato është bërë si ai tuneli i cili po jep shenjat shumë qarta të shëmbjes. Po. E përmenda disa herë fjalën sistem. Pa ngritur një sistem të sigurisë, i cili përmbledh shumë aspekte, ne nuk mund të arrisim dot fuqinë. Dhe siguria kombëtare përbëhet nga shumë element, por më lejohet të analizoj vetëm 2. Po kam thënë, ky sistem për cilën po flasim ka nevojë për bashkim politik, i cili rrit fuqinë, ka dhe nevojë për një sistem të integruar ushtarak. Integruar me kë? Armët me njëra tjetrën? Integruar me veten, me fuqinë ushtarake tonë, pastaj është shumë e thjeshtë integrimi me aleatët. Është shumë e thjeshtë. Por nëse ne nuk do ta... Një mik të fortë të gjitha duan. Nëse ne nuk do ta ndërtojmë sistemin e plot integruar, nuk mund ta integrojmë këtë sistem. Sot, për shembull, ne kemi në dispozicion të aleancës një batalion të Këmbësorisë së Lehtë. Pse e quajtëm të Këmbësorisë së Lehtë? Sepse nuk patëm mundësinë, po unë mendoj që nuk patëm vullnetin e plot, që mos ta qunim batalioni Këmbësorisë së Lehtë. Po mund ta kishim ndërtuar batalioni Këmbësorisë motorizuar, mekanizuar, po nuk patëm vullnetin e plot që ne ta ndërtonim bazuar mbi standardet. Ta ndërtonim si një batalion i Këmbësorisë mekanizuar italiane, greke, turke, amerikane, diçka. Por nga ana tjetër, kjo nuk është komplet e pamjaftueshme. Pse duhet të fillojmë nga rritja e numrit ushtarëve? Ke përmendur shpesh edhe në bisedat që bëjmë off records për nevojën e shërbimit detyrueshëm ushtarak. Ky është një hall i zinxhirit të sistemit integruar. Së pari kjo ka kosto. Së dyti... Nuk ka kosto. Okej, do mi shpjegoj. Ka vetëm përfitime. Okej, dakord. Unë po them që ka kosto, pastaj ti ma hidh poshtë. Së pari ka kosto, së dyti, luftrat moderne kanë treguar që 3 muaj trajnim janë të pamjaftueshme që ta çosh një ushtar në front. Tani më shpjegon dot këto të dyja?
Të marrin parën që është më e lehtë. Po. Askush nuk tha 3 muaj. Unë mendoj që shërbimi i detyrueshëm ushtarak do të jetë të paktën 6 muaj. Po ki parasysh që luftat e sotme moderne kanë hedhur poshtë idenë e ushtrive të vogla dhe super profesioniste. E ke llafin për rastin e Izraelit? Jo vetëm të Izraelit, po dhe të luftës në Ukrainë dhe të përpjekjes amerikane për të ngritur atë bazën e përparuar operative në zonën e Isfahanit. Kush bëri që të dështonte? Ishin ata fshatarët, ata policët që hapën zjarr të parët. Pra, ushtria e vogël profesioniste ka filluar këtij koncepti të ushtrisë vogël profesioniste kanë filluar të tronditen gjërat. Sot një vend që është mbrojtje ka nevojë të kontrollojë të gjithë territorin e tij, të gjithë thellësinë e territorit të tij. Po thellësia e territorit të çdo vendi, qoftë edhe thellësi e vogël që kemi ne, do trupa për ta kontrolluar. Do një integrim të plot midis ushtrisë, policisë, atyre trupave vullnetare që duhet krijuar, nuk kemi ne që po e themi. Polonia ka krijuar gjithë vendet e tjera, po e krijojnë trupat vullnetare, të cilat janë avërsisht si ato që kemi pasur dikur. Dhe nisur nga kjo, sot ushtria shqiptare është diku tek 30 mishi, nuk mjafton absolutisht me natyrën e re të luftës. Me natyrën e re të luftës që po zhvillohet në të gjitha zonat.